Ka tregues të qartë se Prokuroria Publike punon në ndikim dhe me porosi, tha kryetarja e Komisionit për Parandalim të Korrupsionit Biljana Ivanovska, duke u përgjigjur lidhur me atë se sa nga rastet e rekomanduara për ngritje të procedurës penale në Prokurori kanë epilog. Konstatimin e till, ajo e mbështet mbi faktin që disa lëndë procedohen më njëherë, kurse disa të tjera fare nuk kanë nisur. Për fat të keq, Prokuroria Publike ende po punon në ndrysni. Këtë e them nga dy arsye. Arsyeja e parë është që për disa lëndë ende nuk ka përgjigje, kurse arsyeja tjetër është se për disa lëndë të tjera kemi marrë përgjigje shumë shpejt. Kjo më çon të mendoj se ka urdhëra të ndryshme. Për vlerësimin e këtill, kërkuam qëndrim edhe nga prokurori publik Lubomir Oevski, prej ku porositën, antikorrupsioni me deklaratat të tila të mos ushtrojë trysni ndaj punës e prokurorisë. Prokuroria publike është organi pavarur dhe përgjegjës për ndjekje penale. Apelojmë deri te kryetarja e Komisionit Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit të punojë në kuadër të kompetencave të saj, të mos shkel pavarësinë e prokurorisë publike me deklaratat të tila dhe të mos ushtrojë trysni ndaj punës së saj. Ndryshe në debatin e sotëm lidhur me atë sa kanë guxim qytetarët të denoncojnë rastet e korrupsionit, Ivanovska tha se nga miratimi i ligjit për mbrojtje të denoncuesve në vitin 2015 e deri në formimin e Komisionit Antikorrupsion, nuk ka pasur asnjë denoncim, në krahasim me tani kur ka 18 denoncime, 6 prej të cilave kanë marrë epilog. Kryetarja e Transparency International, Slajana Taseva, tha se qytetarët shumë pak denoncojnë raste me korrupsion, sepse kanë frikë për shkak të mos funksionimit të sistemit për mbrojtje të denoncuesve. Ende ka shumë denoncime dhe raste për denoncuesit që kanë pasoja. Denoncues të cilët janë në procedurën në gjykat, për shkak se kanë pasur pasoja nga denoncime, kanë qenë viktima të mobbingut apo kanë qenë rishpërndar në vende të reja pune. Thjesht sistemi nuk është vendosur për të funksionuar kështu. Prandaj të punësuarit nuk e marrin guximin të denoncojnë raste ku ka korrupsion. Sipas ligjit për mbrojtje të denoncuesve, institucionet kanë për obligim të garantojnë sigurinë e të dhënave dhe identitetin e denoncuesve.